Kosnjën nga momentët që komandan Çeliku e kujton gjithmonë me krenari. Si pjesëtar i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Si pjesëtar i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Betohem. Por, betimi ushtarve të UÇK-s para komandantit është vetëm një prej shumë kujtimeve të bukra që i ruan Fatmir Limaj, i cili shërbente si komandant i brigadës 121 Kumanova. Shkartuar në kushat e detes, a ju akma në popullsinë civile. Çeliku, nofke vendosur nga Recep Silimi, ka një histori andaj e mbante me plot krenari e emocion. Për fakti që në ko, vllain Demir ka qenë në bord, si pjesëtar i shqiptarëve të Kosovës, në kohën e vrasjes së Zaj Pezi, dhe më një vit përpara, grupi parë i shqiptarëve të Kosovës që janë arrestuar edhe disa prej tyre pra që tani janë heroj të Kosovës, siç thash në Zaj Pezi dhe në mbundi Haki Zemedal. Dhe unë kisha ndëgjuar që emri Demir rrjedh nga fjala turke dhe në Shqip dhe më thonë Hekër Çelik. Dhe doja që një për mënyre në mungesin e ti fizike gjatë luftës të pakten emri ti tjetë bashkëtari luftësor e luftës ime edhe të kolegëve tjerë, dhe kështu që ka pas një farë sinonimit në branqëm. Me emrin e Demirit e kemi emertuar një sitin, Çeliku, dhe kështu është të zhvillua, pak a shumë kjo është historia. Një kujtim i jashtë zakonshëm për të është kyçja në ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Unë jam kyçë në ushtrinë çlirimtare të Kosovës, me vetë faktin që kumbi shqiptar ka arrit një pikërit e tjilë politike, ose potencial sa që tani, rezistenca jonë aktive qytetare kundër pushtuesit serbë ka kaluar një fazë kulminante, faza e organizimit ushtarak, që nënkuptojnë përfundimisht shqiptarët kanë vendosur mushirën nga Serbia. Domethënë, si studenti vitit 80, 90, në aktivitetin tonë si aktivist politik, rinor, demonstrata, gjithë ato, niveli jonë i organizimit ka shkuar në një shkallë më të lartë, domethënë mobilizimi për luftë qëllimtare. Kërë është të kësaj që Kosovë dhe Shqiptarët asire s'kan pasu shtrit vetë, së organizim të vetin, ka që një ndjeni jarëzakonshme me vetë faktin që ne jemi janë në një pas të tjilë. Pas e dhe si i ri një është e një vetën, si me thanë, jarëzakonisht, të vlerësuar vetën të në kur ju i një situatë ku shpeli ka të shmërin që me dojtë dhe që për lirin e vendit ose si që aty të tje ku zërja dhejot, i përgjigjë zërja dhejot. Derisa flet për luftën, nuk mund t'i harroj momentin arrestimit të babait dhe vëllait të tij. Gjithashtu edhe sulmin ndaj familjes Jashari. E dyta është momenti, sikur që thash, është i përgosjes dhe goditës që ka marrë shtjeshtë në Kosovë në 97-ën. Në atë aksion, policia serbe kanë ndërhyrë në familjet tona, na kanë kërkuar ne, kanë përgose babajnë tim edhe vlaun, dhe mirin, mund nuk kanë mundet me gjojnë në shpi, dhe ka qenë moment që ka lëgjur në përjetëshme për mua, besa edhe për gjithë të tje që ka qenë të atakuar në atë ku, dhe është momenti ku shqipje ka mërë goditit madhe, në 97-ën. Pasaj, moment tjetër i madhë, për menimit e më është, dalje publike është ishtë datë Kosovët në 97-ën është, është një gjarë i jashtëzakonshme, dhe më tani jemi putë, ma një një rrugë pak dhem. Ata të cilë mendojnë që e kanë kryer hesapët ose punë në ushtrinë shqiptare të Kosovës, këtë as shërbimi sekretarë dhe shteti i serb. Dhe Republika e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës ka dhënë sinjalin e fuqishëm që ne, pavarësisht goditjes që kemi marrë, pavarësisht vrasjeve të shokëve tanë, pavarësisht burgosin të njerëzve tanë, të familjarëve dhe shokëve tanë, lufta jonë nuk do të ndalet, ne do të vazhdojmë. Edhe ky ka qenë besoj sinjali më i rëndësishëm për ne vetë më randë. Dhe momenti tjetër është kulmi i krejt asaj që është që e karakterizon ushtrinë qendrore të Kosovës, kulmi i gjitha është sulmi në familjen Jashari, në janar e posaçërisht
betejë madhe dhe rëmja legjendare, komandant legjendar Dena Shari me familje që dha është ban definitivisht kthesin e madhe të lirisë Kosovës. Aty ma, edhe ne që kemi qenë të organizuar si pisarë të gjyqës, dhe të gjithë të tjetë, askush s'ka pritur një situatë të tjetë dhe është një këthim krej tjetër. Dhe u qyqërë ma, unë mendoj që e moment është në moment i lirisë Kosovës, parësi që pasaj ka lukta, ka dhimbje, ka vujtje, për mënyra e rëmjes, se komandant legendar, sakrifikimi, mënyra sakrifikimi ti praktikisht, e ka bërë ushtrinë shqiptare të Kosovës ma të pathyeshme, e ka zgjeruar, ka fuqizuar dhe ka shtyr luftën e kundër Kosovës dhe si thash është pika e lirisë Kosovës, në momentin e lirisë. Sa herë mendon kthimin në familje, Limajt i shfaqet para syve për qafimi që i kishin dhuruar fëmijët e tij. Kthimi në Kosovë, takimi me familjen, në cilë me uniform, është një moment i pashtyshëm, me familjen të cilë kësha kota e parë, familje cilë familje gjithashtu ishte persekutuar për vite, këtu në Kosovë, për shkak të angazhimit tonë në Vëqëtë, dhe në kohën kur familja nuk e dinte që unë jam Kosovë, ka pasur dikur mbi 3 muaj që unë jam kanë, po thuaj gjithë natë kam udhëtuar rreth fshatit ose shtëpisë e familjes time dhe nuk e kam vizituar. E kishte vite pa e parë. Për kur arë momenti për të shkuar në shpi dhe takimi me nanën, me gruan, me fëmin, po saqërisht me babajnë që a i kishte e i Burgosën dhe ishte përsekutuar gjithë kërës e gjimë, se për është një moment i bashkëlidhët. Kësa është një rinjallje, me sytë e nanës dhe prindët, një është të shojë një rinjallje, një rikëthim, duke, sepse atër s'ka pas informacione, informacione kanë qenë të përkufizuar për shkatë të natyres, e ku ose krejtë që kanë dohët, dhe edhe familje tonë kanë pas mëngjes informacione për qendin tonë, ku jemi, si jemi, si silme. E rikëthim, i pefasishëm për ta, në mënyrën si nga kanë pakër që një rësa kësh. Shokët e luftës ishin gjithçka për të, andaj mungesa që ndjen është të jetë e madhe. Të tjera janë momente kërë të briten shokët, janë të pashlyshme. Ka po shumë rase tila, për nësurë që është prej komandant legendar. Komandant e legendar, cila ka qenë edhe goditje edhe rinjallje, pasaj shokëtan të drejt për drejt, si që thash vrasjes me tja shalit, vrasjes e dikshalit, vrasjes e dëshmurëve të kove, që më ka pasë shumë rase shokët me luftës drejt e këtë fundit, Ibrahim Azreku dhe kujtim me Krasniqi, e Jupi, e Milaimi, e dhe më thanë, pole për këta djemë në fond, të cërë kanë vdekun, ose në bra, praktikisht një javë dhe ditë para se më shqyrë Kosova, i vjesë tyre. Dhe këtu janë si cila vrasje e shokët luftës, ose dëshmorëve është një ngjarje deti e pashtyshme. Natyrisht që ka pasë atë momente si që është krenaria, moment tjetër për mua është vendimi për Rambuje. Në me gjenë një do djemë të ri, 25 qarë vjetë. Në më gjesë të sështë një informacion në armë në kra. Kanë arritur me pasë refleksion në mjaftushë politikë. Kursirë politike, sa me marë vendime me shumë në Rambuje. Dhe në Rambuje, dhe në thonë, duale, historie të ka që Rambuje ishte pika kthese, asë që në asë të këzurë. Imaginani po që se aje grupi u qëkës, ata njerës, të ishin krynë gritë, të ngurtë, e pare të kësien politikë, së këtë ishin thonë ju shkullës në Rambuje, që do të ishte pati Kosovës. Limaj përfundoi këtë rëfem duke dhënë disa detaje edhe për plagosjen e tij. Ka qenë edhe rasti kur një plagosur. Dhe jam plagosur në kohën kur nisë këmë pasë mësia për më primi limës mjekësore, se të në kërë ndeshëm ilegale, për jala për më prill të vitin 98. Për jam plagosur dhe shërimi im është bërë nga mbota teknike. Nga do vajza kjerë zakonshme që sa dhe nana, të cilat, si që me kuptu në të kushte, në të ku pas një mirë teknik, përveç një shkollim të infermire të shkollës e mesme, po vëndetit tyre ka dëshmiri atyre janë vajzat e pare që edhe mirë që më kanë afru, më kanë ndimu me, është ilegal.
ndihmën e parë dhe në fund pasaj shërimin e Matyu Tjeshin kem shkuar të dërkuar Padili, Padil Beka, dhe një pëlek dërkutet e një mjek i jarëzakonshëm. I cilë e po ashtu, në aje dhe më mirë se sa gjithë një të tjerë, në qëfar rëthana ka punuar, apo të jasë gjithë ka pasër. Mjetin miksore të se a dojnë në rastet të tila, edhe më kujtohet që në nuk e kam nuk ka intervenu më ahje këllumë, po e kemi lidhë plagëm, një parloj gipsit të zdiqë në qëfar mënyre ka improvizuar pa dili edhe se për të hekur plumin e dorën me pas një loj lengeli me diku ashtë dhe mos me lëndu dorën e mos mërdet e paralizimi dorës në ishin gjërat të tjera të cërë mjekët i dinë punë në mirë dhe kështu kam betur pasaj është rruar dorë dhe nësë një herë mo asë një herë si më intervenim dhe sot e ditë kam plumin një kratë që më dërgu asë janë që shku asë një herë me edhe mas të uktës me vjeç paka shumë. Kjo është aja që mbi gjitha besesh dhe pjesatër që kjo se banë e mëni mirë është. Ne falenderim Zotin që në ka ma mundësin, në ka putër mendjen, vëllënetin.